Pas debateve të shumta mëngjesin e ditës së diel të takimi që drejtuesi politik i qarkut të Korçës Ivi Kaso ka pasur me dy kandidatët, Irvin Bode dhe Harito Zoto, si dhe deputetët Fidel Kreka dhe Ledina Alolli dhe kryetarin aktual të Partisë Demokratike Dimitraj Çyfeku, është vendosur për rifillimin edhe një herë tjetër të procesit të votimit. Nuk ka zgjatur shumë pasi simpatizantë dhe anëtar të Partisë Demokratike që nuk e kanë gjetur emrin e tyre në listat e votimit për kryetarin lokal kanë shkuar deri atje se kanë ngrisur të gjithë fletët e votimit. Deputeti i Partisë Demokratike të Korçës, Fidel Kreka, është i prerë kur thotë se nuk bie dakord me drejtuesin politik Ivi Kason dhe kryetarin aktual të Partisë Demokratike Korçë lidhur me situatën e krijuar së fundi sa i përket listave të zgjedhësve. Ai është i prerë kur thotë se të gjithë demokratët duhet të bëhen pjesë e këtij procesi votimi. Nuk po bim dot dakord me drejtuesin e qarkut dhe me ish-kryetarin e Partisë Demokratike për arsyeën e listave, sepse shumë demokratë nuk e kanë emrin në listë, si kryetar seksionesh, kryetar grup seksionesh, ta njerëz duhet të votojnë. Ta thonë duhet të kesh kartë. E ka humbur kartën ai. Jam pjesë, po. Edhe komisioni i shumë mirë. Krejt ndryshe, drejtuesi politik i qarkut të Korçës për Partinë Demokratike, Ivi Kaso, thotë se pjesa e këtij procesi do të jenë ata që janë pjesë e listave zgjedhore, madje ai shkon më tej kur thotë se këto lista janë njohur nga të dy kandidatët për kryetar të degës së Partisë Demokratike Korçë. Patur një pezullim të përkohshëm të procesit për shkak se disa persona që janë paraqitur nuk gjenin emrin në listën e votimit dhe nuk kishin dokumentat e vjetër të identifikimit si anëtar të Partisë Demokratike, pra tesera e anëtarësisë, që janë dy kushte themelore që personat marrin pjesë në proces. Në mungesë të këtyre dy kritereve, personat nuk mundet që të lejohen që të votojnë. Procesi i votimit është ndërprerë rreth orës 9:30, shkak janë bërë lista zgjedhore, ku disa prej anëtarëve të kësaj force politike nuk e kanë gjetur emrin e tyre në këto lista.